Nuk e kupton, e tregoi vula në 6 mars që nuk vleti. Pa, ajo ishte u menduaj që do bënte shumë dëm, po nuk vleti. Ajo çfarë do ndodhi? Në të gjitha rastet, në të dy raste, vetëm një rast ku në të dy rastet era do të fryj nga Partia Demokratike e Rithemërimit dhe pse? Po e shpjegoj që mos duket si ta shpjegoj politikisht siç unë mendoj. Edhe në rastin se vula në mënyrë të pa precedent nga anë ligjore, dhe kjo është mbasi unë kam biseduar me shumë precedent, me shumë ekspert fushës. Edhe në qovë se vula dhe logo e të tjerë i shkon ankimuzve, akoma dhe më shumë njerëz do t'i bashkohen Sali Berishës dhe ekipit të ti. E edhe në rastin që vula do të shkoj atje ku i takon tjetë, në fakt aty ku është shumica e Partisë Demokratike dhe ku janë edhe themelusit dhe ndërtusit, ku është ndërtusit themelusit të gjitha saj. Edhe në atë rast, pra që më shumë njerëz, në të dy raste do të ketë prurje edhe të mëdha të njerëzve, do të vlej kjo në peshën e votës, sigurisht do të rrisi diçka. Nuk e mendoj asnjëherë që kaloj vula me Ali Bejn dhe njerëzit do bëjnë me Ali Bejn, përkundrazi. Do të ketë më shumë lef. Duhet keni parasysh që Partia Demokratike i mbetet tek Leda Ali Bejn atë. Të lutem, atëherë kjo është për të parë, unë nuk e di se sa gjithmonë jo në rast, marrim këtë rast, marrim nëse do të kemi një interpretim, se në këtë rast është vetëm çështja e interpretimit dhe të duk të shohi qartësisht prej kohës se kush i ka votat. Çfarë do të këtë grupim Juela, anke Leda Liber nëse vula i shkon Sali Berishës? Çfarë ndodh me grupimin? Asgjë nuk do të ndodhi me atë grupim, pjesa më e madhe. Do t'i bashkojnë dhe këta Sali Berishën me sosë për dorë. Do t'i bashkojnë Sali Berishën? Pjesa më e madhe përfshi këtu Dash Sulën, zotin Lefter Gështenja, zotin Hoxha, janë të gjithë janë shprehur qartësisht disa herë publikisht që ne do të jemi në Partinë Demokratike kudo qoftë vula dhe logo e saj. Kjo ka po të shikojë. Nëse këta presin vetëm vulën,